Dursakët kanë lënë pas fitoren e arritur të dielën ndaj Elbasanit në stadiumin Niko Dovana dhe prej të martës kanë nisur përgatitjet për sfidën e radhës, atë kundër Laçit që do ta luajnë në transfert. Në tre sfidat e para të luajtura gjatë këtij sezoni midis këtyre dy skuadrave, Teuta ka marrë një fitore dhe ka humbur dy të tjerat. Për Teutën, transferta e Laçit shihet si mjaft e vështirë pasi ky ekip po kalon një formë të shkëlqyer sportive në kampionat dhe kup, duke dhënë leksione futbolli edhe kundër skuadrave që udhëheqin kampionatin. Mjafton këtu të kujtojmë dy rezultatet e fundit, fitoren e arritur një javë më parë ndaj Skënderbeut, si edhe barazimin e merituar të arritur në Kukës ndaj skuadrës vendase. Burime nga stafi teknik i Teutës bëjnë me dije se në sfidën kundër Laçit, Teutës do t'i mungojnë dy nga futbollistët titular, Nika dhe Delialisi, për arsye kartonësh, ndërkohë që në dyshim mbetet edhe aktivizimi i Hodës për arsye dëmtimi. Megjithatë, për këtë të fundit, stafi mjekësor po bën gjithçka të mundur për ta rikuperuar deri ditën e ndeshjes. Për televizionin Adrianet, drejtori teknik i Teutës, Ilir Biturku, shprehet se mbeten ende sfida të vështira për të luajtur, ku skuadra e tij do të jap maksimumin në 6 javët e mbetura të këtij kampionati, pasi ende nuk e ka siguruar matematikisht qëndrimin në elitë. Unë mendoj që gjitha sfidat janë të vështira për Teutën, kanë mbetur edhe 6 javë, të cilat janë 6 finale, sepse diferenca prej 7 pikve që kemi me Apollonin, sigurisht që nuk të lënë të qetë, përderi sa matematika të regon që janë 18 pikë në përfundim të këti kampionati, Teuta do vazhdoj të japë maksimumin çdo ndeshje për të arritur objektivin që ka, sigurisht është qëndrimi në kategori. Në këto momente që flasim, sigurisht që skuadra gjendet në një gjendje të mirë psikologjike, sepse vjen mas fitores me Elbasanin, ka krijuar entuziazëm, por nga ana tjetër do të them që do të jemi vazhdimisht me këmbën në tokë, sepse në fund fundit kemi bërë vetëm detyrën, kemi mundur një rival të ashtu qyrtur direkt, ose më mirë kemi dhe në goditin e fundit të Elbasanit. Tani pretendojmë që të shkojmë në Laç për të arritur një rezultat pozitiv, dhe nëse do të jetë mundur që ne pretendojmë marrim maksimumin, kam bindin që Teuta përfundimisht i shpëton kësaj vorbule që ndodhen të momente. Ndeshja midis Teutës dhe Laçit do të luhet të premten në stadiumin e Laçit në orën 16 dhe do t'i paraprisë sfidave të tjera të javës së 31 të Superligës që do të luhen një ditë më pas, ku mes katër çifteve spikat supersfida midis Partizanit dhe Kukësit, dy prej skuadrave pretendente për titullin kampion.